deri më 12 me të shtëpis, pastaj me ju të tjerët, nga Miropase. Të gjithë ata që besonin se kuvendi Berishës nuk mund të prodhonte ndonjë lajm gabuan. Gabuan në fillim ata që ishin delegat kuvendit dhe nuk shkuan. Gati 60% e delegatëve mungoi, edhe pse Berisha i ka shkurtuar nga 4500 në 1200. Në sall, nuk ishin as 400 prej tyre dhe me siguri që ishin të dëshpëruar nga formaliteti i votbesimit të Berishës. Gabuan deputetët e grupit parlamentar që refuzuan të marrin pjesë në kuvend, duke menduar se do të bëheshin fasadë një votbesimi formal të Berishës kur dihej përfundimi. Për më tepër që ata dhe ashtu nuk kurse i kanë raportet e mira me Berishën. Gabuan gazetarët që mendonin se kuvendi do të ishte një formalitet qesharak i panevojshëm për një grupim politik i cili ende nuk ka vulë dhe loko. Gabuan se nuk u shkoi mendja që Berisha do votbesonte vajzën e vet si pasardhëse të tij dhe ky ishte lajmi që prodhoi. Dhe nuk e ka menduar keq si strategji. Së pari, me këtë votbesim për vajzën e tij si trashëgimtare të partisë së tij, Berisha ka sfiduar opozitën duke përcaktuar asaj dhe të ardhmen e saj me një nongrata tjetër në krye. Pra, në një vend të një rezolute ku të dënohej SBA dhe të hidhej poshtë nongrata e Berishës, ai zgjodhi një gjë dhe më radikale, duke përcaktuar që edhe pasardhësi i tij në atë parti do të jetë nongrata. Pra, e ktheu nongrata në një fat të partisë së tij. Ata që pranojnë Berishën dhe familjen e tij duhet pranojnë që do të jenë në një betejë afatgjatë me SBA-n dhe Perëndimin, që i ka shpallur ata nongrata. Dhe ky është një akt i guximshëm dhe i sinqert kundër Perëndimit dhe Sali Berisha dhe mbështetësit e tij, pasi ata shpallën një betejë të përjetshme të këtij grupimi kundër SBA-s, Britanisë së Madhe dhe Perëndimit në tërësi. Së dyti, shpallja e pasardhësis është një përgjigje për gjithë ata që janë ambicioz apo vërtitën rreth Berishës me shpresën që kur të vdes ai, ata do të marrin partinë apo meritat që i qëndruan besnik. Të gjithë duhet ta kuptojnë që do të kalojnë nga vartës të Berishës në vartës të Argitës apo Shkëlzenit. Por me që ai mund të ketë punë me drejtsinë, hë për hë do të jenë vartës të saj. Dhe kjo i jep fund iluzioneve të tyre për të ardhmen rreth Berishës. Akoma më keq, kjo i jep fund dhe etikës së Berishës që bën sikur i respekton, derisa të heqë nga mundësia e bashkimit me Bashën. Së treti, shpallja e Argitës si pasardhëse nga familja e tij është një zgjedhje edhe biologjike. Pasi Berisha mund të linte pasardhës edhe dhëndrin që është në burg apo nusen e djalit që nuk janë non grata. Madje nusja e djalit ka mundësi të shëtisë në Perëndim si blogere. Edhe një farë kulture e ka se ka lexuar një libër për Merlin Monroe. Madje edhe fansat i ka për afërsisht sa Berisha në rrjetet sociale, por nuk ja la as asaj, as dhëndrit, por vajzës. Pasi vetëm kështu ai ishte sigurt që të gjithë duhet të binden qysh tani se fati opozitës është i lidhur me fatin e familjes së Sali Berishës. Por mbi të gjitha, përzgjedhja e Argitës është një leksion i hidhur për çdo bashkëpunëtor të vjetër të Berishës që ka iluzionin se ai është njëri parimor dhe nuk lufton për familjen e vet. Ai mund të kishte zgjedhur fjala vjen Josefinën, madje edhe profesor Spahon, apo dikë tjetër që i kanë qëndruar besnik kaq vite dhe janë gati të shkojnë me të deri në varr. Por ai ka hallet e veta, nuk ka hallet e tyre. Duke legjitimuar Argitën si pasardhëse, ai legjitimon historinë e pistë të pushtetit të tij. Dhe i detyron të gjithë ata që i shkojnë pas të pranojnë si standard politik një familje të korruptuar, një baba hajdut, një nëna hajdute, një djalë hajdut, një vajzë hajdute. Të gjithë të sankcionuar nga SBA si të përfshirë në korrupsion madhor, minim të demokracisë dhe shantazhues të sistemit të drejtësisë. Pra Berishës nuk i mungonin njerëzit për të lënë pasardhës. Nuk i mungon as besimi tek ata. Berishës i mungon standardi politik i familjes së tij biologjike. Por e ka nevojë të pranohet familja e tij dhe të imponohet si standard në atë parti dhe jo të gjejë udhëheqës të pakorruptuar, apo që nuk janë non grata. Në këtë frymë u zhvillua i gjithë kuvendi i sotëm i partisë së tij, me një sallë mbushur me më pak se gjysma, duke u përpjekur të imponojë mbështetësve të pak të tij familjen e tij. Berisha dukej sikur thoshte: "Derisa të mbaroj kuvendi, do jem me këta të shtëpisë. Pastaj me ju të tjerët." Pak a shumë si ata që festojnë vitin e ri me shtëpinë deri në 12 natës, pastaj dalin me shoqërinë.